Industria për punimit të peshkut në vend po përballet me vështirësinë e kuotave të vendosura nga Bashkimi Evropian sa i përket sasisë që kanë të drejtë të eksportojnë pa taksa. Kjo bën që të frenohen kapacitetet prodhuese që kompanitë kanë dhe të mos i përgjigjen kërkesave në rritje nga jashtë. Shqetësimi ngrihet nga Mark Babani, president një prej kompanive më të mëdha të përpunimit të peshkut në vend gjatë intervistës në emisionin Pro Business në televizionin Klan Plus. Mesaja në 2005 janë negociuar për 1600 ton kuota. Normalisht na çysh në 2011, ne këtej plotësojmë 1600 ton kuota. Dhe e takon që kjo industria shtrit dhe kuotat e aqugës, pra mesaja nuk është trajtu ma. Tham të drejten, ne na penalizon shumë biznesin ton. Ne, kur ta myllim, e fonizojmë klientin gjithë vitin dhe e thëmë shtator që nuk mund bi ma dherën 10 orë, është piku i tregut dhe ne dalim jashtë tregut. Çfarë ndodh kur ju kaloni kuota? Unë tatohem 25% për me gjithë shumën e faturës. Si pas për logaritjeve për një dërges në vlerën 200.000 euro, eksportuesit shqiptar do t'i kushtoj 50.000 euro taksa doganore. Si për marsit i bëjnë thirrje qeverisë që të rinegocioj për liberalizimin e kuotave. Unë mendoj që shteti do t'i kushtoj një vëmendje shumë madhe, sa është një industri që po rritet dita ditës për me negociu me kuotat pa limit. Gjithë industria e përpunimit të peshkut sot numëron mbi 4.000 të punësuar.